hyrja në xhami dhe ishte djalë i ri. Tha o Muhammed, drejt. Po i tha profeti i madh Muhammedi alayhis salam, tha Islamin e du edhe femrat gjithashtu. Drejt. Dhe profeti e pa, shokët e vet aty, ishte situatë e sikleshme. Tha afro. Edhe erdhi ul me profetin. Tha si dhe tha Islamin e dua dhe femrat gjithashtu. E pa profeti i ri, nuk është i soj kur mos haro kur flet me i tri, nuk jetu fol si me një 60 vjeç. Ai i riu s'din shumë nga jeta, ai i riu thot çdo gjë arrihet. I riu thot çdo gjë bëhet. Eksperiencat e jetës e mësojnë pastaj edhe kanalizohet njeriu në jetë. I dha profeti Muhammed alayhis salam, tha dëgjoj. Atë që don të veprosh ti, pra imoralitetin me femrat, a dëshiron dhe tjera ta bëjnë me nënën tënde? Tha jo. Kur? Po tha, shikoj e gjuhën arsyes. Tha, po edhe tjera nuk dëshirojnë ti afruash nënën e tyre. Tha, imoraliteti që don të bësh, a e lejon që edhe tjera ta afrohen ke motra jote? Tha, kur? Po tha nese ke bashkëshortja jote, pastaj ke vajza jote. Tha kur? Ja dhe po ti pyesësh prindrit, njerëzit e afërt, të atyre vajzave që janë abuzuar me to. Normal që kur se përgjejnë atë gjë. Tashmë që ne po flasim, ti jeni i sigurt që po qajnë. Tashmë që po flasin, i vjen turp dalin nga shtëpia. I tha profeti Muhammed alayhis salam, atëherë tha, "Siç nuk dëshiron ti që tjerë të bëjnë moralitet me familjen tënde, pa edhe ti, tha, zdo t'i lëndosh tjerët në moralin e familjes tyre." Dhe i mbeti, se disi është problemi, duhen njërës të fuqishëm, njërës potent, njërës të dishëm, njërës të formuar, njërës të ndriçuar, që t'ja thojnë këtë shoqëris, se këtu, që t'vish deri në këtë pozit, bëhen muhabetet tjera. Ti ishi sigur që shokët nga afër e kanë ditë, i kanë thënë, bravo, kanë lajmëruar këtu në kavaj shoku shokun. Dhe atje në Kosovë, nëse e ka ditë kush nga kolegët, i ka thonë, sa i zgjutur tregove me këtë vajzën 16 vjeç. Se shtyrin bisedat e kota, sepse mungojnë njerëzit që do ta ndriçojnë këtë shoqëri që për shkak të vërtetës, duam apo s'duam ne ta themi, keq na vjen ta themi, i pjesë e saj jeton në kaos. Realisht, hajtë i bëjmë qevin vetës, por realisht i pjesë jetojnë në kaos, nuk ka ndryqim, nuk ka dikur që ti ndryqoj, gënjen njëri tjetin, bëjmë muhabete pa vlerë, vetëm marin në përgoj tjeret, vetëm thashe them intrigë, vetëm kush për bëhet me i pasur se sa tjetrit, kush për ahet tjetrit, kush është mi menqur se sa tjetrit, kush për arim postin për para tjetrit. Një urrejtje, një cmir, një zili që i ka kalu gjitha kufit ke i pjesë e shoqërisë tonë. Dhe pastaj këto tjerat janë matematikë to, 2 dhe 2 bëjnë 4, s'kan ku shkojnë, në qofë se kështu filon, kështu do mbyllet. Se se kishin ndryshusin e madhë që i voli djali i ri Muhammedin a.s. nuk është. Edhe atëherë sishte dhe ky djalë s'kishte dëgju, dikush t'i thonte dy fjalë që të kishin peshë dhe vlerë të jashtëzakonshme. O kullu lahum qawlan baligha, shëndosi madhi që zizi i kështë thonë Muhammed Mustafas, kur ti flasësh njërzis, foli fjalë që ngelin memorien dhe në zemrën e tyre. O kullu lahum qawlan baligha, dhe thuj njërzë fjalë që mbesin, fjalë të menqure që i ke mendu mirë, ne flasim, pastaj i mendojnë fjalët, hasha lillah. Shumica jonë, flasin njërzë që janë të nëzitushëm, pastaj i mendojnë që a kam thonë. Kështë në Islam ka i koncept tjetër, mendohet shumë edhe flitet pak. Dhe profeti ja vendosi dorën në zemër këtij djali të ri. Në zemër. Dhe tha, oj madhi Zot, ruja këtij djali moralin. Dhe pastroja këtij djali zemrën. Dhe forcoja besimin në madhështinë tënde. Thotë këtij djali i ri, thotë tjetër hyra në xhami, duke e dashur shumë pasionin e femrës. Dhe kur dola, thotë, s'kishte gjë më turishme për mua se sa i moraliteti.